erdha e qik papritur, apo? E të kaloj pizzën. Sa dukur. Ne sot bazën kryesore, domethënë, të gatimit kemi përzgjedh gaforën. Imagjino sa e shëndetshme ajo, ha vetëm vezë pershish. Gatuhet shumë lehtë, një kohë të shkurtër. Do bëjmë një sallat me patate. Qepa zgjedh në ujë, uthull, krip, sheqer. Dhe ti çfarë është ky? Bajer. E vetë një njerëz ose edhe mirë. Përpiqu gjeje. Ta na bëri dhe në punë. Kur unë e kam provu për herë të parë, thash mos. Nuk pas kam provu uthull asnjëherë. Tomate të thara në 85 gradë. E që ke këputat në dorë, i bën me këputat e mbushura? Po, të pëlqeni. Miraj. Na trego sekretin e kësaj mrekullie që në dorë. Pesto me hudhër të egër. Kjo është një bukë që unë e pjek në tavë të madhe. E kam marrë frymëzimin tek sanduiçi i hapur. Ja ku i ke këtu, hajde këtu. Më buri në spit. Të bëj njërën unë dhe njërën ti. Që mos të vrasë syri, gjithmonë numri duhet tek. Ua, po më dis për qyft, unë jetoj. Njerëzit duhet hanë pa tjetër hudhër çdo ditë. Kuzhina nuk është profesion, është stil jete. Sot me shihet tona kam ardhur në restorant delikates në një stropull, si e quan edhe drejtuesi i saj, shef Sokol Prenga, me të cilin kam një njohje të vjetër, të cilin ta tregoj dhe rrugës, dhe jam shumë e kënaqur dhe e nderuar që ai të na hap kuzhinën për të na treguar disa receta unike, siç edhe ai është identifikuar ndër vite që bën. Le të shkojmë së bashku të bëjmë disa gjëra ndryshe në këtë episod të shihet tona. Shef Koli, gjithë të ngjyra, jam emocionuar. Sy ti kam aty, na trego çfarë do bësh sot, si të na surprizosh. Atëherë, unë personalisht pa ngjyra si jetoj dot. Ngjyrat janë pjesë e ime kudo, domethënë edhe në gatim, edhe në veshje, edhe në natyrë, domethënë sidomos zgjedh edhe vendet që shkoj që të kenë sa më shumë ngjyra. Pse? Se t'japi një lloj emocioni, ndjesi shumë të ëmbël, shumë afruese, afrohesh me natyrën, por dhe në filozofinë e gatimit ngjyrat bashkohen, domethënë kanë ngjyrat midis tyre kanë efektin që të shkojnë bashkë. Ne sot bazën kryesore, domethënë, të gatimit kemi përzgjedh gaforën. Gaforën blu dhe me gjithë këto ngjyrat që ne kemi këtu përballë vetes, ne do fillojmë të lozim në thojse, të eksperimentojmë se si mund të shkojnë, domethënë, pjata të ndryshme. Stina është e nxehtë dhe pak a shumë kemi zgjedhur gjëra të cilat do të shërbejnë të ftohta të gjitha. Qa ka kuzhina ftohtë? Kuzhina ftohtë mund të rrej shumë, sepse ka një punë përgatitore shumë të këndshme përpara, kur ti e merr qetë, merr ditën tënde, dal nga dal, etj, dhe në fund fare i bashkon elementet që ke përballë vetes. Dhe arrin të gjesh, domethënë, se si mund të bashkohet kjo me një, për shembull, si mund të bashkojmë një gaforë me një proteinë ose me një pjesës buke të madhe, një brusket, ose si mund të bëjmë sallatë, ose si mund të modifikojmë të gjithë elementet që kemi për rreth e qark vetes. Gafori më të rrej qeshmaze, por nuk është një produkt që gatuhet shpesh. Është i vështirë mendoj, pavarësisht se unë një herë vetëm e kam aplikuar në kuzhinë nga bër spageti, dolën shumë të mira, po kishin pak punë pastrimi kështu. Tani nuk e di sa e mirë kam qenë. Ma trego, ma mëso si duhet. Gaforja dhe kryesisht blu. Pse kemi zgjedhur blun? Blun e kemi zgjedhur për një arsye, sepse unë jam pjesë e një rrjeti shefësh kuzhine dhe individësh të cilët kanë marrë përsipër, domethënë, me sa të mundemi të shpëtojmë Bregdetin shqiptar, në të cilin e ka pushtuar gaforja blu për disa vitesh. Pse themi pushtuar? E dëmshme? Ajo është e shishme, siç edhe ti, të dolën spageti, dolën të margolloshëm, por në jetën detare, kjo ka filluar të bëjë dëme të mëdha. Sepse i afrohet bregut ku llojet e tjera të peshqve lënë vezët e tyre, ose ha midhjet, ha vezët e peshkut, ngjaljes e tjera. Kështu që është e rrezikuar gjithë zona që nga Divjaka deri sipër në Lezhë, Shëngjin. Kështu që në mënyra më e mirë si mund ta imagjino sa e shëndetshme ajo, ha vetëm vezë pershish. Dhe ajo s'di fare çfarë, s'di fare. Kështu që ne kemi marrë përsipër tash që të gatuajmë sa më shumë, duke qenë se dhe çmimi është shumë i përshtatshëm për të gjithë. Nuk e kanë përdorur njerëzit në shtëpi, e vërtet, ka qenë diçka që asja i the syt njeri, por pastrohet shumë lehtë, gatuhet shumë lehtë, një kohë të shkurtër, dhe mund ta përdorësh në një gamë gatesash
pafund, që nga supat e në thjeshta, që nga makaronat, që nga orizi, që nga thjesht të pjekur në zgarë ose në furrë, duke e zjerë, duke e bërë sallatë ndryshme siç do t'i bëjmë edhe ne sot. Është e rëndësishme për ta parë, domethënë si kur e kemi afër vetes, duhet ta shohim gjithmonë. Ti e dallon se në çaj ujrash ka qëndruar ajo për shkak të kësaj zonës këtu, që Duhet të jetë pak e pisët. sa më e bardhësh ajo, aq më të pastra kanë qenë ujërat atje. Po kjo nuk e bën këtë që të jetë e pisët, sepse pasi ta hapim ne, do ta shohim bashkë kur ta hapim, tregon filtrat që ka ajo, domethënë siç ka peshku velzat, kanë edhe këto me të cilat filtrojnë gjithë ujin që në të cilin gjenden. Po. Atëherë këtu kemi dy. Ky është mashkull, kjo është femër. Domethënë të mëdhat. Jo, s'ka lidhje, shikoj, është forma këtu, po. Ky është mashkulli, kjo është femra. Zakonisht femrat janë më të vogla, meshkujt janë më të mëdhenj, kanë më shumë tul, po femrat kanë më shumë tru, besoj. Kështu ndodh rëndom. Këta kanë tul më shumë, kjo është e sigurt. Si pastrohet gaforja? Gaforja pastrohet shumë thjesht. Pra, gjithmonë e kemi në këtë pozicionin që është. Me anë të një thike i kemi të dyja, pra si që dhamë femër, mashkull. Pastrimi është njësoj. Me majnë e thikës, si që kemi kështu, thjesht e heqim. Në kushte shtëpie, mund të përdorim më shumë gërshërë nëse nuk e hapim dot edhe e presim këtu tek qoshet. Në kushte restoranti, si që kemi gaforën këtu, ose shefat që ja kanë marrë dorë, e hapim shumë thjesht, jo. Gishti madh të dy gishtat e mëdhenj, ban njërin, edhe hapim kështu. Zakonisht pjesa e poshtme nuk ka asgjë, përdoret zakonisht për të shërbyer kur bëjmë gaforët në mbushur. E përdorim këtu, në rast se do bëjmë gaforën në mbushur, pastrohet shumë mirë, fërkohen këto jashtëmase mirë që të hiqen gjithë dhe të bëhet e pastër. Kjo është pjesa tjetër tash, pjesa e brendshme. Gjithë pjesa këtu që të thash, këtu filtrohet uji. Po ti shikojmë i ka pak gri. I ka pak gri, nuk janë fort të bardha, do të thotë që ujërat në të cilat kanë ndetur kanë qenë pak të pista dhe ajo fiton. Po kjo nuk e bën të pisët gaforën, apo. Derisa ka arritur aty është filtruar komplet. Tashti, gjithë kjo pjesa e brendshme këtu, zakonisht si thash, në kulturat e ndryshme nuk e heqin, e lënë kështu, sepse ka shumë shije etj etj. Nëse ne e dim që nuk ka qenë ujëra shumë të pastra, do ta pastrojmë. Marrim tash pjesën tjetër, femrat. Dhe me kaq që ka mbaruar? Po, do ta shplajmë pastaj pjesën këtu dhe pjesa kryesore, mbasi ta kemi shplatur, do ta shpjegojmë ku është mishi në pjesën e saj kryesore. Edhe femra hapet shumë kollaj, po. Heqim këtu, ja. Edhe femra njësoj. Do pak forcë, por? Atje, siç e tham, femra ja vezët. Pra, në rastin ton këtu kemi vezët. Po, i ruajmë dhe japim mjaftueshëm shije si në gjatë gatimit të pastave, supave etj etj. Gaforja që nga goxha pjellore. Kjo që kam unë në dorë, hajt po ja ulim çik, po ja bëjmë 500 me që është e vogël. Tash kjo tash do të bëj 500 të tjera, se sa harrojnë ato se ka dhe grabitçar tjerë në det, po. Ka dhe një luftë atje. Ka dhe. Atëherë, kjo është pjesa kryesore tani i lajm. Pastrojmë gjithë pjesën qendrore këtu, derisa uji të zbardhet. Dhe po ta shikojmë e kemi këtu vetëm pjesa tul. Mbasi e hedhim në ujë, fillojmë shohim që direkt ato fillojnë ndryshojnë ngjyrën. Marrin ngjyrën e lehtë portokalli, do t'i vlojmë. Shumë të bukura janë. Mbasi i ke zier 3-4 minuta, maksimumi 5 kur janë shumë të mëdha, maksimumi 5. Ngjyrën portokalli të plotë. Ngjyra e bukur, ajo është zbardhur, pjesa e brendshme nga pak transparente gjithë është zbardhur. Unë i fus në ujë me akull pse? Se unë dua që struktura e mishit të brendshëm të jetë kaq sa dua unë. Në momentin që unë do ta lë, ajo vetë gatuhet akoma sepse është e nxehtë. Ky është niveli që diskutojmë në nivel restoranti. Pastaj në shtëpi mund t'i bësh si të duash, se nuk kanë ai. Duhet të kuptoj domosdoshmë arsye. Asgjë, thjesht akulli bën që të ndërpritet zjerja në çast, në këtë çastin që unë dua tani. Neve kemi këtu të gjitha mbetjet, neve i ruajmë edhe i bëjmë ose i bëjmë sërish. Pastrimi është i thjeshtë, shkulim të parën të dytën. Këto nuk kanë, e ndjejmë që nuk kanë shumë.
nxorri vetëm njëra. Kaq maksimumi që këto siç thash, ne mund i rizjemi edhe një herë duke i shtuar në një qep, karrot, pak selinon ndonjëherë se nuk ka shumë aromë si bishta majdanozi për shkak. Dhe janë një gjë shumë e mirë për të bërë një supë tjetër ose për ta përdorur për të bërë risotto, lëngun ose për makaronat kur bëjmë salcën. Ose në fund fare nëse do ta bëjmë më të pasur akoma, i shtojmë dhe pak koncentrat domatesh ose salcë domatesh në fund fare dhe bëhet një salcë e mrekullueshme. Tashi, fillojmë lozim më. Jam gjithë sy e vesh. Do bëjmë një sallatë me patate. Kompozim momental. Në çast, ideja e sallatës patate, e zjej pataten me ujë dhe me pak krip, pastaj lë të ftohet në frigorifer. Dhe si nuk nxihet, se në shtëpi për shembull nxihet pak pjesa përsipër. Jo, e zjej me lëkurë. E pastroj, e lë në frigorifer. Prerja e rastësishme. Pak a shumë të jenë të njëjtës madhësie të gjitha. E fto pataten plotësisht, kjo dhe për një arsye tjetër për të bërë një nder të madh atyre që mund të kenë probleme me sheqerin. Do t'i hedhim qep. Qepën do t'i hedhim dy lloje. Kemi qep në kuqe, pra këtë qepën këtu, Pa. që unë e kam zjerë përpara dhe është në një farë mënyre qepa zjehet në ujë, uthull, krip, sheqer. Pra në 1 litër pak a shumë 4 lugë uthull, 5 lugë uthull, 1 lugë krip, 1 lugë sheqer. Vlon, e hedhim qepën dhe për në katësh, 4 minuta e nxjerrim, është gati. Po ujin nuk e hedhim. E përdor për ndonjë supë apo? Jo, ujin e mbajmë që nëse duam që ta ruajmë qepën gjatë, i lëm të ftohen tash veç e veç dhe i bashkojmë Dhe sa mund jetë ajo një ditë? Sa të duash. Më gjatë? Sa të duash. Ajo kthehet si lëng Si turshi të pak. regjur është po. Ka një shije komplet ndryshe, struktura e saj nuk është pak kërse sepse nuk e kemi zjerë shumë. Dhe ndërkohë i ka ekur dhe ajo aroma e fortë e E qepës rënd që për disa njerëz është e shere. Pa. Tash do t'i hedhim këtë. Ti çfarë është ky? Se njoh, është vetëm Bajer. e vetëm njerëz ose herë mirë. Përpiqu gjeje. Ta na bërë në punë, shefi. Nuk e gjej, si pak si me ndër si... Është rigon. Rigon. Rigon kubanez. Shpon të mendje. Bëjmë një kështu kombinim të dy qepëve, pra i japim shijen minerale. Pra tash siç e pamë, kemi shumë si thosh gjëra të ëmbla. Qepa është e ëmbël edhe se ka pak acid. Kemi amidoni që ka qepa nisë shtenë, që na jep atë ndjesinë e ëmbël, po i shtojmë pjesën minerale, pra qep, rigonin, majdanozin e vaj në ullirit, Pak kopër, domate thakë. krip, në mundësisht kristale krip, uthull shpije, rrushi, kjo është marrë nga ndroqi, është një zonjë edhe që kur unë e kam provu për herë të parë thash mos. Do ta ndrojmë më. Nuk pas kam provu uthull asnjëherë. Dhe kemi mretneshën që ne kemi sot, Mos Gafore që përgatitur me aq. Po. Kjo që shtojmë një çik gafore. Sa e mira që u bë. Unë them të mbarojmë të pjatën dhe ta lëmë pak qërimin. Pjatë vere, sallatë vere. Në duket sikur mbaroj shumë shpejt, nuk ka ndonjë punë shumë të madhe, po siç të thash, janë disa gjëra që ti mund t'i kesh bërë përpara, për shembull patates, qepës, të gjitha këto i ke gaforës. Dhe nuk do ta këshilloja që ti ishte bë sallata përpara, pra nuk është nga ato sallata që mund të bëhet përpara. Unë kam bërë këtu domate që janë të thara në 85 gradë. Po mi kam vënë në darkë e kam ikur në shtëpi, do të kemi gradu furrë dhe bëhen vetë. 85 gradë, 2 orë 45 minuta. Pak krip, pak vaj, kur vjen mëngjes i kemi domatet. Të një mënyrë e thjeshtë për t'i bërë në shtëpi? Për t'i bërë në shtëpi. Nëse duam për t'i ruajtur më gjatë, siç e kemi kështu, kavanoz, i hedhim vaj, 2-3 gjete trumc, aty ose rozmarin, edhe i ke. Domatet thjesht do t'i japin një aciditet ndryshe dhe një goditje në shije. Thjesht ideja është që në një pjatë është shumë e rëndësishme të kemi struktura të ndryshme. Që do të thotë, kemi pjesën e butë, pjesën e ëmbël, acidin, kërcen e të gjitha. Ne në këtë pjatën tonë kemi pothuajse mjaftueshëm për të qenë sallatë. Pra ka disa lloje strukturash të ndryshme për të qenë sallatë. Unë me vaj, me thënë drejtën, jam pak kurcimtare shoh. dorë lëshuar.
sot bukura. Këto Tashi çfarë do bëjmë tash? Ngjyra të bukura. Ngjyra të bukura këto janë vërtet ngjyra shumë bukura. Unë i kam marrë dje nga një ferm. Është një djalë që ai ka pas përvoja në kuzhinë deri vonë fare. Ndërsa tashi është kushtu fermës, Anis se ka emër. Dhe më sjell perime të mrekullueshme. I ka të gjitha në fermën e vet, plus ka dhe perime nga farat autoktone, shqiptare. Dhe unë vesh si është buke. Do të thënë është mrekulli, dhe i kushtohet shumë asaj pune që ka. Unë tash do të bëj gaforren, do ta bashkojmë me disa gjëra shumë të thjeshta, nuk do ta ngarkojmë shumë sepse do të lëm domatet që kanë edhe ato karakteret të gjitha. Vaj, do t'i jedhim pak majonez, do ta bëjmë si tip kremi, si tip sallate të ftohtë, vetëm pak qep të njom, kishta qep të njom. Do jetë pak piper të zi, po gjithkush mund të jeti piperin që ka. Ky është një nga piperet e mi të zi të preferuar, mbahet në frigorifer. Ne do përdorim këtë pjatë shumë të thjeshtë, vetëm kaq pak sa bëjmë këtu, gaforren dhe domaten. Domatet të ndryshme, edhe prerjet, ne do të bëjmë formës së domates. Sepse do na duhet që të lozim dhe me madhësitë që ato kanë. Mozaiku bën pjata. Në fund fare, unë jam gjithmonë partizani asimetrisë, e cila në fund fare do të rezultojë në simetri. Borzilokun nuk mund ta anashkalojmë sa herë flasim për domate dhe sa herë flasim për stinë verë. Jam jo i fiksuar, po i apasionuar jashtëmase shumë pas borzilokut. Është një element që nuk duhet mungojë, sidomos gjatë stinës verës, gjithkush me aq sa ka mundësinë. Në çdo balkon duhet të ketë një vazë. Siç mashin Tiranë si dikur, selfionin e kishin gjithë anëse. Selfioni thoshin. Vajin e ullirit. Dhe fillimisht do të kaurdisim pak qep me vaj ulliri. Dhe me që ke këputat në dorë, i bën me këputat e mbushura? Po, të pëlqenin. Miraj. Histori, ha? Memorje, të më në memoria ushqimit mendoj që është memoria më e gjatë. Po. I kaurdisim ato, fillojmë me vezët. Mi gati? Qumë zhvezve, krip, një të rraur të letë, duke mos e prish u fundi. Tani unë këtu e prish, kështu që... Jo, nuk do e prekim fare, do ta shohësh. Unë kam kriju një kështu model për gjithë ata që nuk din ta bëjnë mirë omletën. Tashi, me këto mbetjet që kemi nga mbetje i thënë që në gjithë këtyre që kemi krijuar, do të krijojmë elemente të tjera që do t'ja hedhim sipër. Me që ti nuk di as ta kthesh, do ta fusim në furrë. Ka gjithmonë një sidhje. Ku kemi mretneshën që kishim lënë sot, që është princesha ditës kjo sot. Nëse do mund ta përkëdhelim pak, me pak fare piper. Piperi pas një aromë shumë të fortë, shumë të mirë. E marrim e çojmë në furrë. Se aty pas e u prish, u bë gjellë. Tashi bëjmë dhe një sallat tjetër, po prapë të ftohtë. Makarona. Atëherë, makarona të zjerës i njëjti parim si patates, të zjera përpara. Të ftohta. Unë do t'i bëj me këtë. Na trego sekretin e kësaj mrekullie që ndor. Kjo është pesto, po është pesto me hudhër të egër. Nuk është me borzilok. Është njësoj siç bëhet pesto e borzilokut, njësoj fare, vetëm se është me hudhër të egër. Gjethet e hudhrës. Është si thellë aroma. Shumë e thënë shumë e bukur, është hudhra e egër që e gjem shumë e gjem veri. Unë e kam shumë qef sepse ka një
ka një shije dhe ajo çka ajo i jep trupit ton, sidomos në pranverë atë kohë që ajo del, është një nga gjërat më të mira që neve mund t'i mbusim trupit ton. Pasi dhe jo më kohë gjem shpesh në popull e gjem me hudhra e ariut, për një arsye të vetën se ariu mbas gjumit letargjik, gjëja e parë që shkon të kërkoj të haj është kjo. Pse se pastron gjithë organizmin nga gjithë toksinat që mund të ketë në trup. Edhe ariu di se si dhe çfarë të hajë. Dhe ndërkohë shef Sokolli gjithkohë si e shoh, gatuan, pastron, je shumë symatar. Komplimenta. Çfarë të them tash? Si çfarë thua ju? Jo më kodër zgjedh fuzili, që është i madh, mund të kishim zgjedhë edhe orekjetet, pasi sa më shumë e përzien ti, pasta e futet tek makaronet edhe e merr brenda vetes. Po prap, shkojmë tek domatet të fushës. Nuk e di sa e bukur. Do bëjmë asgjë më shumë se sa do të lozim me këtë recetë që kemi. Për këtë i kisha fjalën. Gjithmonë me letrën në dorë. Edhe në xhep. Tashti, unë do ja këshilloja të gjithëve që kur të vi koha, unë këtë e kam marrë në veri të Shqipërisë, hudhrën, që themi ne e kam marrë në Vllazni, e kam marrë në Shosh, kanë qenë 3 vëllezër që sipas legjendës Shal, Shosh, Mirdit. Edhe kur ikim atje, themi sikur kemi ikë në Vllazni, e kupton? Mund të shtojmë gjëra tjera. Mendoj që është mjaftueshëm. Ndoshta vetëm pak mente se më pëlqen, ë? Isha në rregull. Rigon unë e quaj mente. Kjo ka një shije të mrekullueshme. E fyej nëse the mente. Nuk fyen asgjë, ë? Kubanez. Kubanez. Nuk shim duar që. Berdha e qik papritur, apo? E te kaloj picën. Si duket? E mrekullueshme. Vizualisht edhe aroma. Nëse duam, u kam zgjedhur një kështu pak spec djeks. Ky është një spec djeks Kosove, nuk e ka nivelin djeks mesatar. Është mesatar, po. Kështu që nëse duam, unë ja hedh mbasi gatuhet që edhe mos rritet intensiteti. E mrekullueshme. Prit, edhe pak. Japim çika aromë, nuk e kemi gatuar rozmarinën, thjesht e kemi marrë të freskët jashtë. Tash do kemi një quaj si dush, vëm një emër, një copë bukë të thekur. S'është një copë bukë e thekur do si do, sepse në shok është me fara, është bukë e hollë. Atëherë kjo është një bukë që unë e pjek në tavë të madhe, pra nuk e pjek si bukë, bukët normale. Zakonisht unë e bëj bukën vetë, e bëj një herë në 10 ditë, për shumë kur më duhet, me tharm natyral. Ky është tharmi jo natyral. Ua, më kujtove një periudhë të largët. E ushqejmë çdo ditë, e kemi si gocë të vogël e kemi, sepse na jep rezultate shumë. Bukën e përditshme. Ne këtë bukë tash do ta thekim. Më saktë. Të kordë. Më saktë. Do t'i bëjmë një banjë me vaj ulliri. Do ta lëm që të gatuhet, dal nga dal, që ajo mund si po e thithi vajin e ullirit, do ishte shumë mirë. Këtu kemi po prap të gjithë gjërat që kishin mbetur. Nga porja ndërkohë gjen përdorim në çdo. Atëherë, këtu do të kemi shumë elemente. Fal shef Kolli, po vdes nga kureshtja. Çfarë është? Se po përpiqem është këtua, çfarë nuk e gjej çfarë. Këtu kemi limon me lëkurë të trash, limonin të gatuar në vaj. Këtë pasaj po me atë vaj mund ta ruajmë sa të duam. Bukën e kemi me atë me majan që tham. Këtu kemi karrota të zjera, barbunjat e zjera. Këtu kemi hudhrat që janë gatuar në të njëjtën mënyrë. Këtu kemi ca fileto të çukeve. Buka është gati e pjekur, e skuqur,
E ka situr qitë vajnë dhe duket në sy. Atëre, jemi këtu tash, pra hodhëm karrot, patate, barbunja, limon, pak qep të njom, tranguj të regjur, po. Të jedhim pak fare majonez, thjesht për ti lidhur. Që sa e mirë është. Pak gafore. Danimarka, nga Kopenhageni, kush ka shëtit Kopenhagenin e di për sanduiçin e hapur. Pra në një farë mënyrë ne mund ta quajmë brusket, mund ta quajmë si të duash, por unë personalisht e kam marrë frymëzimin tek sanduiçi i hapur. Tash ti, arritëm këtu. Këtë pikën vendose ti, ja ku i ke tash. Ja ku i ke këtu, hajde këtu. Domate, rigonin, gjethet e borzilokut. Kaq, sepse unë kaq mund të mbaj. Po mi çketi ec një herë, pa. Kthej kështu që të shohim farat. Të shohim. Okej. Do bëj njërën unë dhe njërën ti që të jemi... Në rregull. Okej, hordrat. Unë e pëlqej shumë hordrën, kështu që si pjatë komuniste duket kjo imja, Toli, pa kështu bëhet në shtëpi. Që mos të vrasë syrin, gjithmonë numri duhet tek. Ua, po më vdes për çift, unë jetoj. Në kuzhinë, numri në pjatë duhet jetë tek. Herës tjetër, kur ta bësh vetë, në shtëpi, do ta bësh në shtëpi besoj, apo ja? Do përpiqem, ka shumë punë, nuk duket e kollajt. Ja, ma se s'duket ashtu. Është thjesht çështja e kohës. Është shumë e bukur tash. Se mendon se s'ke kohë, po faktikisht kohë ke. Po ekspozoj pjatën e shefit, se imja është shumë shtëpiake. Shi vazhdon. S'ka ruar urdhrën. Vazhdon dhe pasurohet, vazhdon konkuron, vazhdon sfidon. Pa tjetër hudhë çdo ditë. Pjesa më e bukur ishte në ushqim, por kam ca komente dhe ti vetë ke ca komente për pjatat që bëre sot. Pjatat janë pjata që janë të përhershme, apo? Jo, këto janë të gjitha janë bërë për herë të parë sot. Unë do ta lidh pak me kohën në cilën jetojmë, ku gjithë njerëzit janë bërë obsesiv, domethënë me AI. Ne në vetvete gjithë secili nga ne jemi një AI. Si e konceptoj unë, domethënë AI në profesion. Pra mbas shumë vitesh kur ti kushtohesh profesionin shumë vjet dhe studion, shumë e rëndësishme, nuk mbetesh tek egoizmi i pashmangshëm që ti je më i miri dhe s'ka askush tjetër. Unë zakonisht gjithmonë në kuzhinë kam mbajt një pasqyrë. Shumë e vështirë për kjo punë e pasqyrës, pa. Sepse mbajnë një pasqyrë dhe që të shikoja veten, sepse në fund të ditës do duket vetë gjithmonë më i miri. Dhe isha gjithmonë i prirur të studioj dhe të mësoja nga gjithkush, qoftë ai me sasinë më të pakët të dijeve që mund ta konsideroja unë nga jashtë, pa e njohur, ose nga një përplasje fillimit. Dhe gjithë djemve që unë kam pasur në stafin tim të punës derisa unë u shkëputa nga marrëdhëniet me palë të tjera, për që punoja për njerëz të tjerë, në mënyrë figurative thoshe që nga 7 kafe që pini një javë, 2 kursejni, pini 5 ditë kafe, jo 7 ditë. Dhe 2 kafe mblidh dhe njërë në vit dil të shohësh kush je. Pra dil në Evropë, dil ku të kesh mundësi. Përballu me njerëzit që punojnë edhe merr eksperiencë të reja. Sepse ndryshe dhe ti fillon dhe mbledh një sasi informacioni dhe duke studiu, duke lexuar nga ky nga ai, dhe mas shumë vitesh punët i kthehesh në një AI. Dhe gjitha këto, gjithë kjo bazë të dhëna që ti mbledh gjatë gjithë karrierës tënde, në fund të ditës kthehet në një AI. Pra ti mund të krijosh lehtësisht receta. Pjata të reja. Lehtësisht receta.
Në fakt, Dhe tu ke shpesh, krijuar, po këto janë gjitha tre, këto që bëm përveç ne sot. kësaj, ke krijuar një lloj platforme tjetër komunikimi me klientët. Këtu është një ambient që është i bashkuar tavolina, kuzhina dhe është një format i rrallë në Tiranë. Unë me thënë të drejtën, jam pak i lashtë në thojza në pjesën e kuzhinës. Unë e kam fillu shkollën 87-ën, shkollën e kuzhinës, dhe kam mbaru në Thënjishin, dhe nga në Thënjishin me të mbaru shkollën kam pas vetëm një periudhë shumë të shkurtër kohë bosh. Dhe fillova direkt punë, domethënë. Dhe më gjeti 2015-16 domethënë, kur unë kisha dhe për herë të fundit që e mbylla restorantin e përditshëm, më gjeti me 25 vite domethënë në kuzhinë, pa fut shkollën, 4 vite tjera, pra një sasi e madhe vitesh. Në një farë mënyrë, kuzhina është një burg shumë i bukur, është i mrekullueshëm si burg. Po është burg. Unë jetoj kuzhinën sepse kuzhina nuk është profesion, është stil jete. Për gjithë ata që nuk e kapin dot, që e konsiderojnë si profesion, gabojnë. Kuzhina është stil jete. Ti duhet jetosh me atë stil. Shpeshherë është stil jo në kuptimin e keq të fjalës i shturur, po ti je gjithkohës delezez. Je delezez kundrejt njerëzve që janë jashtë kuzhinës, pra jeton ndryshe. Njerë mbaj mend një miku im thoshte që artistët kanë një dras mangut. Gjoni shpesh e thonë edhe sot, por shevat e kuzhinës mbahen me një dras. Domethënë, është një tjetër nivel i tjetuarit gjës. Krahas pasqyrisë, domethënë që punoja e hapa sepse... Kishe kërkesa, besoj? Jo, e hapa sepse doja t'isha më afër prap me kuzhinën. Unë e kam qujtë në fillimet e para, domethënë e kam qujtë tryeza e shijes. Pra ku njerëzit bashkohen me njëri tjetrin, shijojnë diçka, bëjnë një bisedë. Dhe këtu është një tryezë me sa persona? 16. 16 maksimal. Dhe minimumi që ta di njerëzit, sa duhet të jenë para se të vinë tek ty. 8 veta. Jo për mua, për ata. Për ata që ta shijojnë. Sepse do të vi momenti nuk do dinë çfarë të thonë, nëse janë më pak veta dhe nuk do t'i duket e mërzitshme. Po t'i rikthehen domethënë kujtoj delikatesën, kujtoj atë restorantin dhe liceu që ishte shumë i famshëm, me pak njerëz, pak tavolina, gjithmonë i frekuentuar, me ato pjatat mesoret fantastike që bëjen, edhe ajo përshtypje e parë në shije që nuk e lënë. Vazhdoj edhe në MasterChef me një etik komunikimi me gjithë konkurrentët që ishin aty, ekselente, edhe vi sot edhe gjej këtë platformë fantastike, por ndërkohë do të pyes për Alt Chef. Më trego pak më shumë për këtë platformë që haset në përjet, ka plot shefa që janë pjesë e saj, unë di diçka, por komuniteti, audienca e gjerë nuk ka një urin e dur, kështu që na e shpjego pak. Atëherë si ka nisur, domethënë si ide, është kurorzuar vjet në Mars në Milano, ku ne bëm edhe prezantimin e parë, domethënë për paraqitjen e parë për njerëzit si paraqitje zyrtare. Domethënë në një qendër që drejtohet nga shqiptar në Milano. Por historiku fillon shumë më herët me iniciativa nga ana ime dhe shefat e tjerë kuzhine, të cilin kishim shëtitur në vende të ndryshme të Europës, duke promovuar kuzhinën shqiptare në evente. Nganjëherë unë kam qenë pjesë edhe eventeve të ministrive të ndryshme, të cilat ishin përgjegjëse për turizmin apo për si kanë qenë të ndryshme bujqësia, ku paraqisnim qoftë edhe pjesë të vogla nga kultura jone e gatimit në vende ndryshme të Europës. Dhe bëhet fjalë që për vitin 2014 apo saktë. Por lindi nevoja për një institucionalizim të gjës, pra një gjë më serioze ku të kishte një bosht nga i cili dhe një mënyrë të prezantuari kundrejt të gjithë atyre që kishin interes. Dhe Alt Chefi këtë radhë lindi si një mënyrë ndryshe nga ajo çka bënim ne, pra ne që shkonim andej diku jashtë kufirit. Po ndlidhin ndryshe, pra identifikojmë dhe i gjejmë ku janë dhe ku punojnë të gjithë shefat shqiptarë apo ata që zotrojnë një restorant që janë shqiptarë, pra ata që drejtojnë në Evropë ose më gjërë, ose në gjithë botën Amerikë etj.
Dhe ky është qëllimi parsorë. Pra Pas identifikimi i identifikimit, këtyre çfarë dhe ndodh? krijohet një hard dhe një bazë të dhënash, domethënë, kjo platforma i mbledh të gjithë këta kush do të bëhet pjesë, kuptohet pa asnjë lloj detyrimi të çfarëdo lloj forme. Bëhet pjesë dhe ne paraqesim reklamojmë tek kjo platforma shefin e kuzhinës, origjinën, nga është, një historik të tij etj. Paralel me këtë, ne punojmë gjatë gjithë vitit, ne që jemi këtu pjesë në Shqipëri, punojmë si në bashkëpunim me ata që jetojnë jashtë dhe punojnë, nëntorin, në cilin e kemi quajtur nëntori i kuzhinës shqiptare, pra muaji i kuzhinës shqiptare. Kemi aq shumë pasuri mrena vetes, sa që një çast duhet mbyllim perdet, mos shohim ç'a ndodh mbrapa dritares, dhe t'i ofrojmë gjithkujt që vjen në Shqipëri. Duhet kemi bërë gati Është mirë që të krijojmë pra ta pasurojmë më shumë kuzhinën shqiptare. Se mbase do duhet që gjithë këtë informacion që kemi nga kuzhina jonë, sepse ne kemi një fat që jemi një vend që jemi kontinental dhe mesdhetar. Pra kemi mundësi të bëjmë shumë. Pse mos ta pasurojmë, se ne nuk ngelemi gjithë jetën duke pas ta themi trash tash 100 gatesa. Se nuk ka sens, nuk ka logjik. Të koncentrat. Atë duhet që ne me këtë përvojë gatimi që kemi, mbase duke bashku dhe veri jug, mbase dhe brenda jugut gatesa të reja, brenda veriut të reja, dhe bashkimi veri jug, duke ndërvepruar me të gjithë përbërësit që prodhon toka jonë, të krijojmë gatesa të reja. Dhe këtu s'ka asgjë të keqe që të quhet shqiptare. Sepse ne nuk do fillim të gërmojmë tash edhe 5000 vjet përpara për të nxjerrë receta që hajde gjejmë tash që po s'kemi nevojë, se ne jemi tash mesdhetar. Krijojmë tash këto që kemi në bazë të nevojës që ka tregu, në bazë edhe të asaj që po diskutonim, duke ndihmu fermerin ton, duke investuar në Shqipëri, duke ndihmu fshatin, duke ndihmu çdo që ne kemi, duke ndihmu kantinat e verës, duke kriju gatesa të cilat do të na japin ne kundrejt gjithë atyre që vinë në Shqipëri një faqe tjetër. Unë mendoj, Sokol, që kemi bërë një punë shumë të mirë në këtë drejtim edhe shoh shumë optimiste situatën. Uroj që gjithë biseda që bën të verë në veshët e duhur edhe të gjithë të kenë atë ndërgjegjen për të rjetuar edhe njërë pjatat edhe për të gjithë këtë akumulim që kanë, ta shprehin edhe tek klientët, te njerëzit që shkojnë aty dhe provojnë, të mos u mbasin bazën, traditën edhe origjinën. Ajo na veçon. Nëse bëhemi kopje të tjerëve, do u mbasin. Faleminderit për gjitha.